Ja pra ku jemi rikthyer këtu në ditë pas dite, kam kënaqësinë të kem një mik në fakt, një aktor shumë të njohur, një figurë ndoshta ikonike të skenës shqiptare, por edhe të kinemas. Ai më shikon tani drejt në sy dhe thotë ka seriozisht Fjodora këtë, por Lulisim Zeqja është patjetër një i tillë sepse faleminderit, yeah. Janë shumë të mira, por janë pak tepër. Po nuk janë tepër sepse ne. Mirë se u gje, ju ndjek shpesh me shumë kënaqësi. Sot Luli na ka ardhur në studio edhe sepse si baba i ri që është në këto momente ka lënë djalin siç më tha me 40 temperaturë dhe un po i thosha nga ana tjetër që të gjithë duhet i kalojmë këto viroze. Këto viroze vistinës. Të cilat për fat keq djemt, sidomos kur janë të vegjël, janë ndoshta pak më delikat se vajzat. Megjithatë, të gjithë jetën e tij Luli ja ka dedikuar dashurisë dhe pasionit të madh që ruan për artin dhe veçanërisht teatrin. Ky sezon i ri artistik u çel me veprën e njohur të William Shakespeare Reti Lir, ku në trupën teatrale është padyshim edhe Luli në Teatrin e Metropolit. Ba. Me regji të Jonida Beqës dhe një kast aktorësh është përzgjedhur si Viktor Justi në një rol të jashtëzakonshëm, po diskutonim këtu. Armela Demaj, Roer Toçe, Kleo Konomi e të tjerë, kjo tragjedi erdhi, pra është akoma, vazhdon të jetë në skenën e Teatrit të Metropolit, në versionin më të bukur të realizuar në Shqip. Mbreti Lir është konsideruar nga kritika si një nga veprat më të rëndësishme dhe shumë aktuale, e cila përshkruan dy prindër të moshuar. Njëri mbret dhe tjetri obërtar i tij të cilët refuzojnë fëmijët e tyre. Verbria e tyre lëshon një fortunë ambicies dhe tradhtish, ndërsa familja dhe shteti janë zhytur në një luftë të dhunshme për pushtet, e cila rezulton në përfundime të hidhura. Mbreti Lir është padyshim një ndër shfaqjet më impinjative të Shakespeare-it. Ti në fakt Shakespeare ke bërë, të kam parë në disa role. Unë jam diplomu me Shakespeare, me Andrej Natë Vera, me regjita Tim Bavë, ka qenë diploma ime. 2004? Jo, në 2001, unë jam diplomu në 2001. Në 2001, sepse unë jam diplomuar në 2002 dhe ne jemi e Luli ka qenë një klasë para meje, po e drejtë, prandaj thash ti je një nga figurat ikonike sepse në teatr Luli edhe në kinema, po në teatr më shumë ti ke dhënë një pjesë të madhe të jetës tënde. Pra, kam përshtypjen se teatrin e ke parë edhe si vendin ku je ndjerë më mirë se në të gjitha format e tjera të aktrimit. Teatri për mua, të them drejtën, nuk duhet thonë që është bërë jeta ime, por është ka qenë një nga pasionet e mia. Teatri më ka dhënë shumë, edhe unë do përpiqem të vazhdoj të jap unë tani mbi teatrin. Unë e shoh teatrin më shumë si një terapi. Unë ka bërë shumë mirë, më ka rrit si njeri, më ka edhe nga ana intelektuale më ka pjek më shumë. Kam kriju miq shumë të mirë. Edhe më ka çuar ëndrrën time përpara. Unë jam i detyrohen tani teatrit që ta mbaj unë tani teatrin, kam si detyrë. E si është roli Edmund në Mbreti Lir, fakt personazh negativ, por shumë impenjativ. Unë nuk do ta fus ke negativat. Edmundi është djali bastard i Gloucesterit, është një djali i cili nuk vjen nga një martesë, e kupton? Por vjen si rrjedhoje një pasioni. Edhe më njanohet nga pasuria, nga trashëgimia. Edhe kë unë jam mundu të kërkoj, a i kërkon atë që meriton, ka ardhën të botë pëse duhet të anashkalohet nga trashëgimia. Duhet të unë shof, e kam pa njërzore. Pa çka që veprimet e ti për të marrë pasurin, kalojnë, i kalojnë kufit e normales, bile kalojnë nga anën e keqet. Të rolje të ushtaragën duhet s'u ngjisin shumë. Si sa të them të? Ti vetë? Ushtara kumë ke pa e tjetër? Nuk e kujtoj tani, po mbajmë... Te Frankenstein më zgaboj? Ke Frankenstein, unë jam studios bashkë me doktor Frankensteinin. Jam miku i ti, që më ushtare. Si është pritur nga publiku? Mos më gataron me rojet e tajgjit në gazgjot. Rojet e tajgjit, po. Të rojet e tajgjit, sepse në faktikisht ke luajtur shumë teatr edhe ndoshta disa vepra bëhen nga... Atër e lidh me rojet e tajgjit. Po, mund të kesh. Shfaqje e fundit e Altin Bashës? Po, ajo ka qenë nga shfaqjet e mira. Edhe në fakt, me thënë të drejtë, doja të thosha, po përpisja që suada të... Ka qenë në fakt një shfaqje e cila më ka befasuar, e para sepse ka patur shumë, po shumë aktor, një pjesë e madhe nga brezi jon, me qënë se i përmonde Altin Basha, i ka patur pjesë, po shirë... Janë studentët e tje. Pa dyshim, pra, dhe atë doja të thosha, gazi gjithashtu aty, dhe gjithë puna ka qënë një pune jashtë zakonshme. Ka qënë, më thënë, kjo eksperiencë në Mbretit Lir vjen pas saj, apo ke patur në mes? Pas rojeve tajgjit, unë kam punu me qëndrim Rianin Gjelatët, e Martin McDonald, punova me Indrit Qobani Edmond. Edmond, e pa. Êshtë një vepër edhe
cilën vetëm unë nuk e kam parë. Kanë parë të gjithë zëti pas kam. Do kesh mundësi ta shohësh sepse ne rikthehemi në fund nëntorit. Do rivendoset si shkaqe. Edhe vjetnet tjera për ta luajtur më. Duke u kthyer pak tek Mbreti Lir, duket se ka patur një impakt shumë të madh kjo shfaqje tek publiku këtë ditë dhe edhe pse është shumë impenjative siç e the edhe ti gati 2 ore. Gati 2 ore 20 minuta. 20 minuta. Themi publiku del mas 2 ore gjysmë, do të thotë atrokitje. Si ka qenë ky reagim? Sepse vetë salla është e tillë që ka atë qëndrimin mes të publikut, është një sallë krejt ndryshe nga ajo skenë zakonshme teatrore. Të them drejtë, unë kam marrë një feedback shumë të mirë nga shfaqja. Sa herë çdo natë që dal në shfaqja, shoh njerëz të emocionuar. Bile gati edhe të përlodhur. Për shembull, presin jashtë derës metropolit, na takojnë. Domethënë reagimi është i jashtëzakonshëm, shumë i mirë që. Viktori është, nuk di ç'të them, un jam shumë i lumtur që jetoj në epokën e Viktor Zhusit, do thënë. Edhe ndër çobanin me fakte për atë ditë. Shumë keni fakt, ja ku i konsiderisim. Po se bëni copy paste apo e ndjeni vërtet që do të thotë. Ja, vërtet se. Ja, vesh. Ne kemi qenë. Të shohësh energjinë e tij, Klaj. Është jashtëzakonshme. Ti mëson çdo kohë nga ai. Është 80 vjeç. 80 vjeç në skenë. Edhe një energji të gjatë pjesë. Si është Mbreti Lir? Është Mbreti Lir është 80% që i shfaqjes është Viktori. Është Viktori, ai mbar gjithë dramën, ai e zgjidhë, kupton? Konfliktin e madh, çmendurin. Po edhe ti, edhe roli Edmundit. Edhe roli Edmundit është antagonisti, i cili ka, domethënë, po nuk kam kushtesi, nuk kam sa Viktori fare. Rolin e Edmundit në vitin 1995 e ka interpretuar Ndriçim Xhepa, në mos gabojnë, teatrin e Maqedonisë. Me teatrin shqiptar të Shkupit. E ke ndjekur, se e ndjekur. Sepse doja të pyesja në fakt, a është vështirë për një artist ku shikon një kolegë si Ndriçim Xhepa? Si Ndriçim Xhepa, a merrni ju nga njëri tjetri, apo përpiqeni të fusni veten tuaj në personazh dhe përpiqesh që ti sillesh një Edmund sipas Lulzim Zeqe. Këtë dua të kuptoj. Çdo njeri sjell personazhin e vet. Unë për Çimin ka qenë një nga idhujt e mi përpara se të futem në fakultet. Ka qenë një nga pikat nga aktorët që më detyroi të ndroja që të bëhesha aktor me filmin Flutra mbi në kabinën time me Tomën. Ne ishim gjithashtu kështu xhuba lëkurësh kam qenë. Kështu si personazh. Po, më ka pëlqyer jashtë masë edhe bile kur e kam taku jam emocionuar shumë. Çimi e ka luajt Edmundin, unë se kisha pa Edmundin, por pardje bërë një takim, piva një kafe me profesor Çimi edhe më tha që e ke në YouTube. Unë e pash shfaqen, është vu nga Vladimir Milçin, një regjisor shumë i mirë Maqedonas, me një kast të jashtëzakonshëm aktorësh, është komplet një Mbret i Lir tjetër. Ne kemi komplet qasje tjetër, kemi më moderne, koha ka ndryshuar, kupton? Dinamika Jonida ka bërë një përkthim të jashtëzakonshëm dhe përse ka aktualizuar se nuk kemi përkthimin e Skënder Luarasit. Okay, është përkthimi i Jonida Beqës, edhe Jonida ka punuar gati 3 vjet për përkthimin. Domethënë ka harxhuar goxha kohë për të ardhur ke kjo format. Ke shfaqje te ky format. Nga ana jote, nëse i bën një analizë këtij personazhi, këtij karakteri, ku mendon se je me pritshmëritë tua? Them drejtën, unë e quaj ke një nga gurët e mirë në karrierë Edmundit. Edhe pse është Shakespeare. Çdo aktor e ka ëndër të Shakespeare, është autori i autorëve të tij. Është njëri, është një autor që për çdo aktor do ishte ëndër, do ishte qef, do ishte shkollë, të merresh me tekstin e Shakespeare-it. Ka një thellësi të jashtëzakonshme, ka një strukturë dramaturgjike që është duhet me i thonë gjitha, domethënë, çdo autor merr nga Shakespeare. Domethënë, edhe është pikë në karrierën tim. Është pikë referenca. Edhe pikë mirë. Kështu që është një nga ato role që ti e ke. Po, them që ka një lloj realizimi, me sa kam marrë edhe për shtypjet e njerëzve. Më thonë që është një karakter i cili është ke ndërtuar shumë mirë. Është shumë mirë. Po shiko, sepse ne kemi kaq vite mbi supe sa mund të bëjmë një analizë të paktën mbi punën vetes. Jo të themi se si mund të jemi, por se ku kemi mbritur. Dhe nga Edmundi tek Edmundi, sigurisht nga rol kryesor. Nga Edmundi ke Edmundi. Po, nga Edmundi te Edmundi, kështu e thash. Jo se gjithë thonë Edmundi. Jo, nga Edmundi tek Edmundi. Një nga një rol kryesor në një shfaqje, në një rol karakteri. Pra, sido që të jetë janë dy botë krejt të ndryshme. Vetë mendon që të rri më mirë Edmundi apo Shakespeare-i Edmund?
Ale pyetën 1 milion dollarë. A ti, pikërisht prandaj po të tjetër gjë. Edmondi është një komedi, komedi romantike shumë e mirë. Shumë shumë e mirë. Edmundi është një tragjedi, e kupton? Po, po, aty është sfida më e madhe. Sfida më e madhe. Në absolut nuk di të ta ndaj, ta them sinqerisht. Ja tash që po e mendoj, nuk e kisha. Nuk e kisha marrë në herë në konsiderata me veten, por kështu është dashur. Por të dyja janë shumë. Edmondi ka qenë Edmondi i ndritit. Ka qenë shumë sfidues për mua, sepse edhe ai personazh i cili mbar të gjithë shfaqen, isha 2 orë 20 minuta, nuk isha kur fizikisht. Shumë shfaqe gjata. Të gjata dhe shqyqy që vjen. Publiku duhet të mësohet, them, karko. Me teatr impenjativ. Impenjativ. Bile, tani teatri kombëtar, po bën një shfaqe, Ivanov, të Anton Chekhov, gati 3 orë, me 2 pushime. Unë kam lujtë këtë 3 motrat. E Chekhovit. Prapë e Chekhovit. Gati 2 ore, 2 ore gjysmë. Është i stërvitur tani publiku që ti presto se po i sish jashtë. Publiku është rikthyer në teatr dhe ka dëshirë të rri. Shofi bile, ka fillu, ka ardha jo ditë që njerëzit presin jashtë, të takoj, të shkruaj. Këtë po them që të presin jashtë dhe prapa. Të krojët e tanë që ishte shumë shfaqe gjatë, ka që nuk ka qenë shfaqe shkurtër. Një orë gjysmë. Një orë gjysmë, më vështu, kur nga që kishte shumë impenjim, kishte shumë skena, kishte mështëm kur shfaqe gjatë. Aja ka qenë një orë gjysmë, 2 orë 55, ju me gjatë. Preferoj më shumë dramat apo komedit? Personagjisht, mua më duket sikur të rrinë shumë dramat personagjisht. Ja pra Edmondi ishte komedi dhe ja dola. Atë se kam parë. Me Edmondin pat edhe një moment, do të thënë shfaqja u shty vetëm për një aksidenti që ti psove për fat keq dhe u shty rreth 3-4 java, a di shkam 3 muaj. 3 muaj. 3 muaj derisa rikuperova këmbën. Me sigurisht ka qenë një moment vërtet shumë... Ja pra do vija në një intervjist për një gazetar, duke në zitu... Seriosisht? Po përshu. Duke në zitu, më bret t'i kushru. Me sigurisht që nuk isha... Jo. E bra, jo. Ne kemi vetëm kom të mbarë. Përsa i përket kinematografis, në moment kush është filmi i fundit, që ke shijuar edhe që i ke marrë ato suksese. Vigjerisha shqiptare. Shqiptare. Është një film... Albanian Virgin. Albanian Virgin. E një. Edhe ai më shumë aktor, Milida Vokshi. Milida Vokshi, aktor kosovarës, Steve Kabashi, Albanukaj, Rina Krasniqi, roli kryesor, tashim se s'pom kujtohet në gjithë emrat. Me regjit Bujar Alimani. Një film impenjativ, një produksion gjerman, me një drejtor fotografie të jashtëzakonshëm. Ai është filmi i fundit edhe që jam ndjerë shumë jashtë. Dhe unë pata fatin e shkova e pash në një festival në Verona, se unë se kisha pa filmin, se në ndërkohë që u bë premiera këtu, unë isha me premierën e Edmondit, edhe u përplasën të dyja. Se po bërë dhe aksident? Bërë dhe aksident. Dhe është një aktë 3-4 muaj. Dhe të shikoj aksident në Verona. Edhe shkove e pashë në Verona. Edhe mua më pëlqeu filmi, është film goxha serios. Një nga filmat e mirë shqiptarë, du të thëmë. Të viteve të fundet. Po, po, sigur. Lulje, si që, unë kam i pyetje, këto kote e fundit i po publikon që gjithë kohës në Instagram dhe ke shprejet të Shakespeare-it të cilat i përdorë në mënyrë konstante. E bën këtu për t'i bërë një loj reklame shfaqes, apo ti e ke gjetur veten shumë në mënyrën se si Shakespeare-i shikonte? Unë thëmë drejtën. Tër drejtën? Të thëmë drejtën, unë kam marrë me shumë qefë këtë shfaqe. Shakespeare-in pëlqen shumë, edhe kam ledhe i palqorape. Po, po, me Shakespeare-in edhe po kaloj një periudhë shumë të mirë, duke studiu, duke pa edhe shprehje të ti, duke i skedu, e bëj për qefin tim edhe për ta ndarë me miqt. Pra nuk është se një lloj reklame në vetvete. Po, është edhe një lloj marketingu, pse jo, duhet të thënë. Po patjetër. Patjetër që është një lloj marketingu. Patjetër. Ti vetë me Shakespeare-in në shfaqjet, më saktë në veprat e tij, kush do ishte roli ideal që ti në jetën tënde do doje të vinte dita që ta kishe pjesë të kurorës tënde? Po them që edhe mosha më ka ardhur për Hamletin. Hamletin. Të gjitha të duan edhe Hamletin. Nuk e di. Them shumë që e kam, po këtu ka një frikë që askush nuk e prek me dorë. Hamletin. Thon nuk ka Hamlet. Unë që kur jam futur në fakultet. Kam pyetur si nuk është vu Hamleti, po ku ka Hamlet? Ku ka Hamlet? Ku ta gjejmë Hamletin? Domethënë nuk ka Hamlet. Nuk të japin... Nuk ka... Vepër për të bërë të gjithë, sigurisht që është, po që... Shumë impenjative. Për aktor, nuk e di më duket, sigur tani jemi një fazë që Shqipëria ka një brez, gjithë mirë aktorë... Po unë them që shumë shpejt kam për të avanë. Shumë shpejt kam për të avanë.
jam i sigur. Po duhet vini një turist nga jashtë, shqiptar, shqiptar, shqiptar. Ja më anë. Shumë shpejt. Pra dikën një gjë, domethënë. Jo s'di asgjë fare, jo, po jam i sigur. Jam i sigur sepse dikur kanë qenë që mos e prek Shakespeare shumë i vështirë. Ja që po e prekin njerëzit edhe po e dalin. Dhe shfaqet. Po e prek Shakespeare, duhet me pas ndonjë frikë. Ai të ndihmon, ai është një autor i cili kërkon një njerëz me një diksion të mirë. E këtë nuk e them unë, ka thënë një autor, si nuk e majmë ne, nuk e di ku e lexova. Ka thënë që gjej vetëm një njerëz me një diksion të mirë dhe me një zë të qartë. Edhe pastaj ai autor të mban vetë në krah. Vetëm fole. Megjithatë në grupin e aktorëve që ne kemi sidomos të teatrit, ju vetë pikasni edhe për zërin. Pra keni një zë të veçantë. Zë të veçantë. Po. Jo, jo. Dalloj zëri juaj. Okej. Tash na lejo dhe ne duhet bërë komplimente të ju. Jo, tani se nuk është kjo. Dhe përveç kësaj, më duket sikur kohët e fundit po të pëlqejnë dhe po i shihon rrjetet sociale. Vërare që kisha hapur një llogari në TikTok. Po. Të ndihmon për punën tënde? Jo, e hapa edhe për qejf, edhe un jam kurioz nga natyra. Ja, edhe i provoj. I provoj. Të mori. Ke refuzuar deri tani të bëhesh pjesë e tyre? Pse? Jo, un Facebook, Instagram i kam pas. TikTokun von. Mbesa ime po më thoshte, "O ta, po ç'e do ti TikTokun?" Kur më tha ajo ç'e do, thash, "Priti, priti të shohim tani." Ora, shif ka si tjetër kjo. Pa shumë foto. Ti e plan nga ajo ç'e do ti. Më thash, "Hajde më ndihmo." Hajde më ndihmo. Sa më hapi si llogari. E përdor pra. E përdor, jo shpesh. Jo shpesh. Po shoh. Kurioz jam. Tani flasim pak për pasionet e tua. Vërej që më ke tatuazhe. Po, bicikleta. Dhe bicikleta. Po. Nuk e di a këtë. Vazhdon lëviz me bicikletë? Me bicikletë u bë ca kohë që jo. Bicikleta më erdhi si pasion me filmin Lindje Perëndim Lindje. Po. Një film i Gjergj Gjuvanit. Jashtëzakonshëm. Gjergj Gjuvanit ndjen. Një film që ne i film. Po, një film gojja i mirë. Edhe që atëherë unë nuk e ndava bicikletën. Unë kam unë gjithjeta ime ka qenë me bicikletë, ëh, shkoja nga shkolla nga shtëpia në shkollë. Tani pas aksidentit. E kaluam si pasion një fa një periudhë, se mbaj mend që bëhet edhe rrugë. Po, pandemisë për shembull, unë asnjë ditë nuk nejta, merresha me bicikletën, kam shkuar deri në Lushnjë. Bëja udhim, po, bëj udhim me gjatë. Isha edhe më mirë fizikisht, e kupton? Nga këmba u mora edhe çik pesh, unë u mora në palestër një periudhë kohë, hoqa gati 20 kg. Të tepërta që prapë tash i vendosa. Po, pak për shpreh aksidentin. Vendosa dhe tash do të heq. Edhe do fillojë bicikletën. Po. Pse i përket serialeve? Sepse në Shqipëri vjet patëm një seri serialesh, një numër serialesh që erdhën dhe u publikuan etj. Ti ke qenë pjesëtar i një prej tyre, Komuna e Parisit, njerëz të Parisit. Unë kam filluar me njerëz të fat. Vërtet, më fal, njerëz të fat. Po, po them që komuna që në farë mënyrë aty ishte se ke komuna ke qenë pak ke njerëz të fat që qenë pak më episodik. Ke komuna ke qenë goxha. Tek pjesa tek pjesa e dytë më i dukshëm. Pse serialet në Shqipëri duket sikur po ashtu si Hamleti mundohen të shmangin. Nuk po nuk këtë vit nuk po dëgjoni. Nuk ndaj të njëjtin mendim aty, po bën seriale goxha. Është bër katër çfarë janë bërë ikë? Mos i bërm, jo po bën shumë. Shumë po bëjmë, po nuk po bëjmë se peshën, edhe në peshën. Shumë edhe nuk është se kam pas në një këshu... Pra me qëmë dhe kishe, po do të vindë një ftesë për tjetër, në një gjë serioze, në një serial serioze. Pra jo komedi, jo serioze, më nuk po serioze, nuk po serioze pra impenjative, kuptimin tjetë të mamë investimin. Një serial për e vërtetje, kuptonë këtullen, të ketë skenarista të mirë që ta shkruin, të ketë një thelë. Këtë tekst, po? Ha? Mendoj unë, pas, jo se këto nuk e kanë. Po ma, skenari është aja i seriali dhe pasaj financimi dy, sepse të është gjithë ideja. Një skenari mirë është ajo që ka bërë një serial gjithmonë, dhe përthën Komuna Parisit, apo të themi këto sop... Ideja ishte se kishin një mbështetje dhe një dëshirë për ta bërë. Tani në momentin kur ti përballesh çdo ditë me seriale nga Netflixi që janë shumë mirë të përgatitur. Duhet ta arrish një pikë patjetër të mbresh që të se ta kanë ngritur Stegan. Kanë ngritur zakonisht në Kosovë, në fakt janë përpjekje shumë të mira të serialeve. Mua personalisht pëlqen një serial që quhet Rrushe, nuk e di nëse të kanë raste që kanë pasur episode të caktuara, nuk jam ulë akoma për ta po më bezdisin çik serialet. Më pëlqen më shumë e pa filmin artistik. Filmi artistik më pëlqen shumë. Seriali, sa do i mirë, mu nuk e di, më jep një asë pandemisë që ishte kjo kultura e pëlqen të më dhe që dymë të shumë filma prapë. Filma artistik. Në fakt, për në pandemisë duke së kur shiove shumë e familjen dhe duat të pyes pak, është, unë personalisht dje që kishe pash një fotografi që ishte një fëmi i vogël, me ndoha më stash një nip, Nuk e dija që ishe bërbavi për herë të dytë, po goca është rritur tashmë, është një nga spektatorët që vjen në teatr. Akoma nuk e kam marrë. Akoma nuk e kam marrë, sepse pjesët që unë kam pas,
nuk është se kanë qenë për moshën e saj, nuk është akoma në atë që thon ti marrim që të vegjël. Jo, nuk është akoma në atë fazën që edhe kupton mirë, e kupton bën këtë ndarjen e mirë midis teatrit jetës. Jam i lidhur me vajzën Ailin. Jam i lidhur me Ailin. Nuk kam qenë shumë afër gjatë kohës që ajo ishte foshnjë, me djalin po, për efekt nga që thyva këmbën. Ai sa kishte lidhje. Ishte dia. Jo, kam qenë shumë i lidhur, kurse me Ailin kam qenë shumë i zënë me aktivitete, me punë, me shfaqje, me film, ikja. Kurse tashi edhe me Ailin ndajmë kohë shumë të mirë, çojmë në shkollë, flasim, erë pas here bëjmë detyrat. Ajo më bën që t'i kthehem edhe disa gjërave. Për shumë, më thotë... Pas kemë sutë sa gjuna të rejanë duke matematikë. Jo, matematikë prapë jam keqë. Prapë jam keqë. Prapë jam keqë. Sa për një gjashtë e gjashtë. Kanë ndryshuar pak në mënyrën si bëjnë matematikën. Duhet i kthejmë pak dhe qka e që ti thej, që ka në lidhje në fakt me ty dhe me karakterin tënë. Ti përmonde Hamletin, pra dhe këtë pamundësinë e vendosjes në skenë, pra një regjizor akoma nuk e ka marrë këtë hap, dhe ti ndryshe nga shumë kolegët e tu, më korrigjo nëse bëj gabim, por të paktën duke ta ndjekur karrierën, nuk e tentuar ndonjëherë të bësh vetë dhe rolin e regjisorit. Ke preferuar gjithmonë të jesh ke pjesa aktorit, pra ke qenë gjithmonë një zgjedhje e regjisorëve performues, role shumë të mira, por vetë nuk e guxuar me pjesën e regjisorit. Ndërkohë që shumë nga aktorët që janë aktualisht në skenë, pothuajse një pjesë e madhe e tyre ka tentuar të bëjnë edhe regjinë, edhe të bëjnë shfaqje apo të jenë. Pse nuk e ke ndjerë një herë ngasjen për një shfaqje që vërtet e ke patur në xhep dhe në mendje apo në po themi atë dëshirën tënde për ta bërë që të hysh edhe kësaj gjëje? Nuk e kam vokacion e para. Besoj, unë them që i njoft aftësit e mija, bilen e jere jam edhe më kritik se që duhet. Nuk besoj që jam një regjisor. Unë them që edhe punën e aktorit, unë mësoj në çdo vepër, mësoj, kam akoma nevojë të mësoj më shumë. Nuk them se që është regjisori është një punë e lehtë. Edhe nuk besoj se do ta bëj. Më pëlqen më shumë të jem aktor, performues, më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë edhe nuk besoj që do ta bëj regjisorin. Edhe nuk kam për ta provuar dhe nuk më ka shkuar asnjë mendje. Kush është kritiku jot më i mirë kur ti bën një rol në kohën që punon, e ndërton atë e vën në skenë? Kush është njeriu i parë që merr në telefon dhe i thua si tu duk? Mama dhe Artila. Artila është muzeu. Dashur. Pra janë të vërteta në atë që të thonë? Po, them që po. Në pjesën. Bile edhe në për intervista, kur dalë. Kurse ty vetë, kur të besohet një rol, po themi Edmundi, në momentin, qëfar procesi kalon me vetën tënde për të asimiluar dhe për të qyrë të ka i rol gjatë kohës? Procesi vështirë është, nuk është se unë t'i gjej do të të shi fjalet nda i piketat se si, është filitës, një herë bile je nervoz, me familje nuk e që të flasësh, a këtën oraret janë të ndryshme, ty të prishet a i regulli ditor, ti gotën e qonë sa për ta quk, e se mene atë shkon e ke puna, ke rulli. Do më dhe në është një proces filitës është, me thonë drejten, a i që është me fëmijë dhe me bashkëshortet nuk është se ka të letë. Bashkëshortet gjithmonë janë ato që e vuajnë me karakter regjisor dhe kemi thënë këtë pjesë. Bukur ka dy role paralelisht, po themi Edmund dhe Edmond, si a bën? Si a bën? Që të tash emrin të pak një, mos ka të roshë emrin, se ne këtu e nga të mjë dy të herë. Që këtu? Ja. Edmondi ka pas atë kohën e vetë përgatitjes. Tashma aji është një roli marun. Edhe Edmundi pati ciklin e vetë. Unë do mbyllë këtë dhe pas taj do kalojë ke Edmondi. Të të rikthejmë edhe njerë provave. Se do bojmë prova tjera. Unë do vite shopa tjeder se kam humbur atë shfaqem. Po pse di unë që ke arti? Ke bu intervjis, no? Më duke të ke pa, no? Me ndritin? Me andje? Kemë bu intervjis, po nuk e kam parë shfaqem. A, më falj. Nuk e kam parë shfaqem. A, ju e kam parë, ke shumë të drejtë. E ke parë shfaqem. Po, e kam parë. Jo, po, e di pëse, sepse... Luam shumë. Ka patur shfaqet e sigurisht, duam të shohim të gjitha. Po, ka momente që... Se luam, në mendoj që ke shumë rolla. Si në kinematografie dhe në teatr, edhe një artist shumë aktiv. Jo, më mendoj që po, në ndryshim nga artistet e tjerë. Nuk më të folje pak për tatuajët, do shtosht të reja? Po, do të shtoj edhe një, sepse do të shtoj bashkë me Artilën. Do vëmë, kemi këtë të vajzës. Kur lindi, tashi nuk kemi të djalit, të timit. Tim dhe Ailin. Tim dhe Ailin. Besoj që jemi... Besoj që ja kemi marrë gjitha të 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 g
të tre ata do më vijnë përpara, ose unë nuk marrën për ne. Jo, nuk marrën, sa që harrova që e kam parë të mundi, jo vetëm që e kam parë të mundi, po ka qenë nga shfaqjet më të mira, po dhe me Cyrano de Bergeracun, autori i famshëm. E di pse? Sepse unë nuk kam parë shfaqjen e fundit që është aktualisht që luan. Dhe më mirë, hajde këtë javë. Do vi patjetër, sigurisht do vi sepse këtë javë kemi shfaqja Mbreti i Lirë do të jetë mundem kam kohë patjetër. Mbreti i Lirë do të jetë nga Entja deri të Diel, deri në datë 30 tetor. Do të jetë në teatrin e Teatrit Metropol. Pra për dy javë rresh fundjava komplet nga Entja deri të Diel. Publiku duhet nxitohet sepse kërkesat kanë qenë të shumta. Për shkakun këtë javë mund të them që vendet janë të limituara, janë 120 vende, 130 vende pak a shumë. Është edhe vogël, duhet patur parasysh salla ovale dhe është vërtet e duhet bër pronotimi. Këtë thjeshta për publikun. Shumë tjetër edhe jam i sigurt që do të kemi parë. Po për Viktor Zhusin, meqense Viktori nuk vjen për intervista, është impenjative si dihet ai. Viktori, unë dje piva një kafe me Viktorin, dolëm bile e shkuma dhe në kinema pam një film, bashkë të ty. Okay. Edhe Viktori po e shion shumë këtë moment. Edhe duke. Nuk është i lodhur, se i tha shumë mirë se mos ke nevojë të shtrihesh. Jo, tha unë pres me zi po pres t'i kinë shfaqja. E kuptoj, ne kam shumë qenë. Shumë. Ajo është pikë kryesore ke, për Viktorin është arritja e madhe. Në atë mosh? Në atë mosh e ka luajtë Anthony Hopkins tashi. Është filmi. Është e keni në YouTube. Ka dal. Po, po. Në atë moshe ka të vjetë. Mirë, do shojmë njërë Viktor Zhusi në skenë e teatrit të Metropolit, duke falenderuar Lulin që ishte sot me ne, dhe për rolet fantastike që ka bërë së fundmi. Luli, vazhdo punën, sepse është ajo që ditë bësh më mirë, këshu që dhe të shkuara djalit. Rofsh, presim që gjithë shko. Shumë falenderoj. Mirë, ne të shkëm të një një publicitare, do të rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit, mos u largoni.